على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تدروار تبانشون لك الجميع Allahun dhul gjelal e falëndrojmë, atë e madhërojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun e falëndrojmë për begatit e tija të shumëta dhe të panumërta, me të cilat Allahu dhul gjelal vazhdimisht në gëzon dhe në begaton. Allahun e falëndrojmë ashtu si që meriton madhërije e ti të falëndrojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejtë, përveç Allahut dhul gjelal i cili është një parivar dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnikët sinqert dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapave të tyre deri në ditën e Kiametit. Pastaj falënderojmë imamin tuaj, Gzim Efendiun, i cili e ka nisë këtë iniciativë të madhe që të begaton qytetin tuaj me mysafir. Jo pse hoxhallar që i keni nuk mjaftojnë. Jo pse hoxhallar që janë këtu nuk dinë. Thjesht për t'regu mirësinë e tyre, për t'regu kujdesin e tyre, për t'regu respektin e tyre ndaj shokëve të tyre, kolegëve të tyre hoxhallar të viseve tjera shqiptare. Andaj, e lusim Allahun dhul gjelal që të shpërblen këta hoxhallar me shpërblimet e tija të mëdha për këtë nismë të mba, që njëkohësisht është edhe gëzim për xhamatin, edhe argëtim dhe dëfrim i zemrave të tyre, duke sjellë mysafir hoxhallar të ndryshëm. Allahu u dhash bereqet në tyrinë që kanë, në punën që e bëjnë dhe në çdo gjë që kanë. Gjithashtu, ju falënderojmë edhe juve të nderuar xhamat, që keni ndarë kohë, që kaloni këtë mbrëmje në këtë xhami, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë myshde dhe ka thonë se ai që e fal namazin në xhami dhe qëndron në xhami duke prit namazin tjetër, e gjithë ajo kohë që qëndron në xhami i llogaritet sikurse duke qenë duke u fal. Lëre që neve përveç kësaj rrim ke xhami për të ndëgjuar fjalët e Allahut dhul gjelal dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe padyshim ajo e shton kontën e shpërblimeve, na i fishon shpërblimet, atë gjithë ne, pa përjashtim, kemi nevojë të madhe për rahmetin e Allahut dhul gjelal, të cilin rahmet mund ta fitojmë me përpjekjen dhe mundimin ton për fituar ndonjë shpërblim nga Allahu dhul gjelal, e të bëhen shkaqe për fituar rahmetin e tij, e me rahmetin e tij të fitojmë begatit e tija dhe xhenetin e tij inshallah taala. Dashja Allahu dhul gjelal që vizitën tonë të këtij qytetit tuaj të fillon
me një vizit edhe kryetarit të bashkisë. Thjesht, për shpizuar rastin që muslimani ta përhap fjalën e Allahut Dhul Xhelal. Të përhap të mirën kudo që shkon, kudo që gjendet dhe me këdo që takohet. Edhe thjesht gjithashtu edhe kjo është rezultat i kontributit të imamlarëve dhe hoxhallarëve tuaj në këtë vend, që kanë krijuar hapësirë të komunikimit me të gjitha shtresat e shoqërisë tuaj në këtë vend. Gjë e cila ndoshta vendeve tjera u mungon. Andaj duhet të falem Allahun fuqi plot. Fillimisht që ju ka sjell hoxhallar dhe imamler që bëjnë një angazhim të madh, një përpjekje të vazhdueshme për të mësuar fenë dhe për të siguruar pozicion të mirë në shoqëri, që jo çdo herë dyja të shkojnë bashkë. Ka momente dhe çaste kur ti e mëson fenë dhe mundohesh ta zbatosh sinqerisht, mirë po përballesh me sfida, me ngushtica, me peripeci, me ndërskanse që detyrohesh të izolohesh, të marrish qoshin e qytetit apo skajin e shtëpisë dhe mos kesh hapësirë të ndikosh në shoqërinë më. Mirë po, falë Allahu Dhul Xhelal. Pastaj inspirimit të mirë që Allahu Dhul Xhelal ka ngjallë në zemrat e hoxhallarëve tuaj, që ata janë munduar të punojnë me të gjitha shtresat e muslimanëve dhe banorëve të këtij vendi. Atyre që janë xhami dhe atyre që nuk janë xhami. Kanë arritur që t'u japin një pozicion të mirë muslimanëve dhe të shfrytëzohet çdo pozicion për ta ngritur fjalën e Allahut Dhul Xhelal për as të qëllim tjetër. Edhe këtë duhet të jetë synimi i çdo muslimanit në jetë. Përpjekjet e tija, mundimet e tija, angazhimet e tija, lodhet e tija, të gjitha të bëhen për ta ngritur fjalën e Allahut subhanahu wa taala dhe për asgjë tjetër përveç saj.